Ja, ra. Qa the, qa the, se dëgjova, e. Wow, Ka mundësi se s'mund dave i gjithë jetën më pas Mirë, brythës beto, time të rrish. beto për kokë familje se s'ke marrë telefon. E, gjithë jetën pas brythës time të rri, ky dreq, që në stresoj jetën. Njerëz të iki për 5 sot. I kam direkt për 5. Qa ke bo të... Woo! Shkona një vi. Ha do, Goca mos i shkruni! ha do ikim të ta lëm të shoqe vete. O vlla, Goca mos i Ej, shkruni! Pash familjen. Përgesa të mbytën fejmë atë Pash familjen e plak shiqyr një time që ja pash i herarin, se mori telefon, mori ja mylla, mori prap ja hapa, ha ça ki? Hajt takoj tha. Ku je thash për 3 minuta në qendër. Hajt takoj tha. Mira, kena i vape këtu. ku Pas ka keni i shoqe me vete, shiqyr që ja pash i herarin kësaj ja qifsha mo. Më rëp shtëpi shiqyr që ja pash i herarin. Me çik pa fumu se do Shi ça dali. ça gjej këtu do me marr. Do dali çik. Ej, po ku shkon kështu mër burra, s'ke rroba? S'ka, në mbyllin Ku rrobë. je kështu e zbulume nudo? Me parfumin e Grecës, lani çik. Si hodhi shkërdheu robi harxhove 200 herë shkrepi, o debile. Njerëz më që jemi vjera byth. Ej, tash. pash familjen gjo këtu. Era byth, Gjo këtu. Grecë. Gjo këtu. Po s'ma ke bë kët, nuk të fol më Mirë. kurrë. Po ti je xheloze ku më bën ti Ditë mu. një. Ti s'më bën asnjë femër mu. Beto që beto ti s'do ti i thua saj po ç'a do me atë i është gay. Se di ç'a si thua. Ah, Lani çik tash se do dal pastaj në klub. Era byth Grece vje më bëshin. E njerë çoni live-in 10.000 veta se do bëj Greca twerk. Çoni 10000 veta çuna se do ja jap ngoj live. Mirë, okay, jo ngoj, ndor. Maj vetë në dorë. Qa japësh Lucin? Tash je, Lucin! tash je merkë se ka problem. A do m'japësh Në fillim, Lucin? në fillim e ka pasi çik keq. Pa, do m'japësh Lucin! Prit ta shohim Lucin këtu sa veta jemi. A do me ta nxjerr live? Hajt. Beto, Hajt, pa, hajt, qoe, ha. Ta shohim Lucin e Grecës. a të ka marr malli për mua i qifsha rrot. Ore ti s'u ndaj jetë. E, a goca më merrni të martocën, a çavi bythën më shtëpi, s'ta u Mirë, nda. okej, për kokë familjes, ja qifsha motrën i vdek ça të ketë në shtëpi rrecit nëse më ke marrë ti në telefon apo të ka marrë unë. I vdek. Beto, Për kokë babit, më vdek halla. Po të plasi kartje ke hallën kurv, babin se do s'do me pa me sy, do me i qirop, babi ti do me i qirop, që të bësh e të ka rënë për pjesë. Çe keni gjë interesante këtu makinë për ne ma? Qa kam, shyë, Ua pas ka orë më shtëpi. qa s'kam në gjë Ua, gjatë që e ka kjo? Ua, si më lagu ajo shoqa, më i shia rop, sa ashtu pas ka pas. S'kam asnjë gjë Qa i ke këto? Ua! Lej aty, po qa. Leje, po të në Shiva, pak! Ej! Mirë, okej, I'm sorry, I'm sorry. Veç lej këto si... Jo, jo, për Pa, ha, le, mos bëjmë kështu si vari karsa, por Leshe, sikur kena oj, lek. goca, pas këni Grecën dhe kis më shtëpi. Mos bëj sikur kena lek se i qive ropë. Priti. A, man, hiqi, për kokë. O goca, shifeni, A, goca. më mos bëj kështu. Mos Goca bëj. e Grecë le kisti. 200 euro jam, po mos bëj kështu. 200 euro. Mos më, bash Allah, mos më grabitën e 50, që se je për qive lan. Ja mora një 500 që. Bash familjen, mos më grabitën e 50. Më jep që telefon. Dal kontrolloj. E, mirë, bëj ca foto se mbeta me këtë iPhone 10 Maxin. A, 10 max. Një bëj ca foto me telefonin tënd. A do një iPhone 17? Do ma blesh? E kam këtu rezervë, Prit ta se, shoh mirë. se përdor, po e Po e ke të bytha jote e ke. Mashtrus. Po iPhone 17. Ah. Po tall, karin ti se, E, më jep për mu një se për, iPhone. unë se përdor fare këtë. Se s'kam një iPhone. Ja, po e i ke, fsharat. Përshëndes Pinjollin. Ja ku e ke. Ja ku e ke. A do me ta dhën? Po. Prit, mos. Një jo me mu këtë të le. Hajde një sekond. A, ke shtëpisë aty. Ta lëviza makinën se e kishe zënë rrugën, po u laga, u bëra ujtë e sëndilja jote. Jemi live, kemi 3000 veta. Ku po ik? Ku do takon? Hajde ktheu këtë mrapa nga lagja. Hajde mrapa nesh. Ikja ti e unë. A, rri këtu, Jo, më ti. se më- Do vi mrapa nesh, e maj telefonin këtu live. Po thuj që jena live, hajde themi ty jena live të derët të para. E, pash familje, po s'ma ke bë këtë do të shaj. Ma është brythën. E! Se jam live, hajde takohemi aty. Jam live, hajde takohemi aty. Hajde mbrapa pra. Hajde mbrapa nesh. Hajde se jam live tash. Po s'ma ke bë këtë me rob shtëpie do të Mirë. shaj për ditë live. Ama boj e me sy. Kena i një? E, sa e mirë ajo. Ajo do jetë e lidhur më por se s'ka mundësi. Po zgjidhe ti, pa çfarë çuni je ti? Ta zgjidh, po se më që do marrë unë rrëpqire që i marrin tjerë. Jo, po çfarë do ti, e do? Ta marr për nuse direkt, po që gocë e mirë kët, me rrop shtëpi e marr për nuse. E, Po se kam na shumë çavi lushnje. bythën ky për Çava. zotin. Po se çova në lushnje direkt, po s'di çfarë të them. O, are vlla, qa bën ti? Tregoj çik shalqitë e lushnjes, tregoj pas. I goma, e! Unë kam vetëm Martin Leli. Si ka mundësi që përfundon? E, jo, Greca, më jep një iPhone, më Greca, më shtëpie. Po merr erë goj po deshe. Jo, unë ato si bëj, unë ato sene, ato... Mirë, veç mi bjer me dorë. Bro. I ke pirë, qa lucit? Po bro, mi bjer me dorë, Lucit, ta jap po, po iPhone. luci nuk shifet, do stetoskop. Më ta pa me stetoskop. Betoti që do pa me stetoskop. Mos u bëj si ajo çikita se i shiva Me rrot stetoskop. fillova ja hapa tha, se zekar jam. unë. Ua, që thes do hapësh? I rri pra se jam rrotar. Thesin e brekve. E di ti që jam karu, po ma dha Po trurin, po unë, rri mirë. ata e di, unë e di publiku këtu, e di gjithë mileti që je, ashtu pa dhe YouTube. Hajde, hajde se kam i çik muhabet me ty tash, unë çaj ke bë vetes ti. Ikre pirlu. A do ulemi në i vend? Bujar. Po, ku do ikim? Hajde, të Ikim ulemi. aty? Ha? Mos përmend emër se ku Po. do ulemi në i vend. Ta i aty. po. Ku aty? Ha, më si boti. Te vodka savër. Po pra. Ah, po fra. Ti ku aty te vodka? Po. Si the atëherë vodka savre? Kush tha vodka savër? Mashallah. Ua, kjo është si vje. E, jo, go, e shyshy, inshallah. Shi qa pilote e ke gru në kërrence. Pse ama bëre gruta hë kisha zemrën që gjyrë që ta pash hajrin një herë i shifsha rob se ma nxive jetën. Greca toke? O të shifsha ras. Ej, po ma bëre kët, gjë këtu, po ma bëre kët me rob shtëpi e Do ma blesh iPhone-in e fundit më bosh Po s'ta kam ble, po më shaj. Po jo, jo me bë kështu si. Mi hajt ma blej tash, po s'ta bëj Jo. tash më bosh ty Po na ta jap këtu, na. Ata jo, Po jo, jo. ata ke përdor ti e do kështu në kutia. Po jo me bë, jo me, jo Jo me bë kështu si kurva ti thosh asaj pranoj sa ti marr iPhone-in dhe Po. le pra. E, pranoj se ti marr që iPhone-in këti. Thuj asaj kur të vish Greca ra dashuri me ty, po jo tash jo, po thuj kështu kështu, e di sa çuni mirë është tregoj që s'du m'ja ditë për asnjë gocë tjetër, nuk flas me gocë, sa e mirë Po, që po, ta po. haksha makinën me gjithë timon o zot. Ti ti veç makina ha, se gjatë ditës ha ti. Mi që ha makina, bërë si bulldozer. Grec makinë ngrënë si. Po ajo është e mirë, më po po ti je si dreqi. Unë si drejt që më gjetë jam Arab bërë, tash do shi. bëj hundën unë. Je- Ja, rob se do bësh ti fiks për Rritë çmimin, mos e maj më 50. E kam Do 50 e mba ti, e kam pak më lart. Sa ke 100? Tallje. Ah. E shikoj të bëj hundën o Greca. Po, tash i kur të bësh unë dhe i qish rob dhe marrësh pa dur. Qa ke? Qa? Goca mos e shkruaj. O, Goca mos shkruani, bash familje. Goca sa- mos e shkruani, Sa veta ke live? Ë 3700 veta. Tallkarin. Normal normal o rrushi. Na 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 audienca dhe ndrek. Ishte ora 2 kur hyra live, kisha 2600 veta, na ka rënë. 4000. Bash familje. Po ta çoj 5000, ai merr direkt. Të e marrësh veti. Qa lucin, ndos ik bli stetoskop. Po pse të ka fillu ty qef i madh tash? Ore ti për që bësh sikur je në i hajdar madh. Po s'kam e, thënë, po kam jo, thënë jam po karmat. ja jetë e bë Ja, me ai tashi. sa ke pati, si dukem. Ku të kam pa unë? Ah. E, mos më ha muti shumë. I'm sorry se bëj shaka. Mos më ha më po porllam. Je bëj far pilli sot. Ku do ikësh çiko sot? Po. Beto. Do kap kollovar. Po mos ika ne çiko se i shive rob se. Po go iki të bytha jote. Te kari, po unë them mos ik. Aty ik ti, si ik aty unë. Ku ka në lokal hap, do hajt shkoj. Ik ore aty se ka kështu shisha. Po e ka shumë njerëz atje bari. Nuk ke njerëz aty tash jo, nuk ka Aty njerëz, kishte nuk ka njerëz se e pash se kalova. Po s'ka se di unë se ke orë. Po kar, kalova tash i Qi kishte ato që njerëz. ke aty ikin çinko tash. Po na plasi kari nëse ku ikin ato, unë them kishte njerëz me shku unë ti thu. Arrim këtu. O, ku? Këtu. Te kjo? E. Okej. Fute këtu thuaj asaj gocës. Se ja. këtu s'ke. Ku është kjo? Po le të ketë. Këtu thuaj asaj gocës. Ej, Një ku sekondë, vajti është re? këtej, është këtej. Ha, kape. A do të rrim të pim në gjë? Pinjolli. A do të rrim të pim në gjë? E, ku do ti? Përshëndes Pinjollin. Okej, ta Pinjolli, lësh love you vendin so aty me much. parku. Parko. Goca mos ngacmoni se është martuar. Pinjolli me mua. Hec bëj dhe e rrethin. Beti të ngacmu femrat ky më e goce, e Sa e goce. mirë që e ka. A ke shumë që e njeh kët? Po. Sa? Dy muj. O të shifsha rracë, po pse s'ma ke njohur? Ej! Dy muaj, më fal, fal, Se i ka fal, bërë fal, cica. fal, fal, O fal. goca. O, Se fal, më fal. të mëdha e ka Ej, këtë mos titës bëj sa kështu të se jam femër burr- që takon Mos ky. kap kështu se jam burr i martum tash me nuse se i qive rënd. Dhe nuse Më më shumë ka cita ky se sa ato që merret Greca. Goja sa e mirë që e ka me syze mar marova o vlla. Ai po e kapa kët, më rob shtëpi jap direkt dorëheqjen nga TikToku. Qa kap ti, ti kap bythën e gomajt, Bythën kap time, ti, jo, jo. Se desh e them e kar. O, mas më thuj mua ashtu se ashtu është emri vetëm emri jot. Mos e jep emrin tënd tjerëve. Ata më jep ta mbyllim live-in. O çuna. Ika po vim live për pak. Okej, ika se po vim pak. Ma bëni follow të gjithë se do futemi live për pak. Po do fijem bythën time. Unë do ikim me daj cingo, këtë të futet do ikim pjeshtetit. Për njerëz shifni kjo është outfiti im, sepse do do brell. O Greca do më bësh ca foto të makina, po ej! Çfarë ma keni? Ma, a ke nxjerr gjoksin me ta parë rob? Po e kam nxjerr për ane, jo për i robt këto, a kupton? Ah, jeni kështu ju si këto që ne nxirrni veç veç privat. Por mos thuj mua ashtu se mos më thuj mua ashtu se për shtëpitë e Zeutës ta ta marr shpirtin këtu mes Dubai. O Acid, pash familjen Acid u martova, Kush o Acid? O Acid! Mos fol, më ej, sa di unë, sa di ti. So xheloze je me budallë, hajde. E, ika çuna po vi për pak live, ciao.